Te banjo, tesha, se s'kem ujë. Ka shkak ftohtit. A ftohtit Ka pas abort, a? Po, nusja ka pas. Vetë jam konë veteran. Apo? As s'ma kanë dhonë penzionin, as kurgjo. Qysh po je tani, Xhevdet? Qështu në kushte mjerim krejt. Katastrofë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Skënderajt, saktësisht në fshatin Runik. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë ja japim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Hajde, hajde. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si je? A je mirë? Qa po ban? Si po kalon? Po shtyjmë që të. Kena dalë me vizitu pak. Anë Zoti ju vizitoftë edhe ju. Amin. Qysh e ki emnin? Xhevdet Miftari. Xhevdet Miftari. Po. Sa vjeç je Xhevdet? 49 i bëjsh. 49. Me sa anëtarë jeton këtu? Me 5. Me 5. Grun edhe 4 fëmijë, a? Jo, i kam dy djem, grun dhe rejnë, dhe. Apo? Çfarë moshe kanë fëmijë? Domethënë ky nani ka i martuar domethënë? Po, i madhi i bën 25, i dyti 16. 16. Reja 18. A është tu punu djali i madh? Vllai që ka pak ku po mundet. Ku po mundet? Ku është po na thashë. Mhm. Djali i vogël në shkollë? Po në shkollë është tani, jo, djalin e vogël e kam invalid. A invalid. Po. Sa ta që e taku ma herët, apo? Po, qaj që e që e poshtë, ma herët. Qysh po je tani, Xhevdet? Qështu në kushte mjerim krejt. Katastrofë. Ti s'je tu punu diçka? Vëllai ka pak, vetë me do noza, shoqen marrova nëpër spital me ta. Apo? Se sot bili me pruna për të timin ja për me kthy apet nesër spital. Qa më bo? Kush e ka bo këtë shpi edhe kur u bo kjo shpi? Kjo u bo në 2009, një farë francezi me pat maru. Aha. Po i tjetër projekt të ka mu maru, po... Francez shtë i KFOR-i dikush a? Po, po. Aha. Po këta tënd, a i hangrën pa, ata qa u bo, tash s'po më e di. Po, pse, po thu projekti tjetër u konë? Kjo u konë dy dhoma mu maru, kuzhina, kanë maru një dhomë një kuzhinë. Aha. Kur ti jesh me këtë jo, që ke pas, s'mun bo zo, Po. Do të më dorëzo. A keni bo kërkesë në komunë për shpinë një, një bo? Kena bo, kum bo kërkesë disa. Kur? Që një 3-4 vjetë të bo çdo kërkesë. Mm. Ja, s'kem buxhet, s'kem buxhet. Po. Po do të njeri ka e mu dorëzo dashtë e s'dashtë. Mm. Po thu që veç një dhomë ka kjo, veç, veç një dhomë. Salonin e dhomë, a? Banja. Qështu A po del kush me vizitu nera, ju? Vallahi rrallë tash. Rrallë. A po ndihmon dikush, a keni ndonjë ndihmë për dikë? Ndihma sociale kur t'jap, se ja. A sociale ne keni? Hoxhallarët kanë pru, par vjet kanë pru më shumë. Aha. Vjet shumë pak se vjet hiç se hiç. Po, e djali a është tu marrë naj penzion invalidor? Jo, alo, që social më kanë lënë për ta. A socialin? Sa? 140. 140. Po. A po bëhet sa kësa shtëpia? Po i pasha Zotin boll nuk t'rraj. Aha. Se nën sa për mu shumë po bëdhe hala që vëlla. Po. Dyert e këqija, tënat këqija. Mirëmëngjes. Hajde më nana. Po që tash, na hongër me pija, po keni a... Po i pa kërpitën dhe qyrë që shka në i... Mos më dejkoni. Po. Sa më të rraj. Mm. Ko është në thretë, shtë janë në i thesë me qarkuje, diçka. Po. Do të më ngosë, ki, familja pret për neve. Dru për dimër, a këni bo? Po i kem, dhe i dikon kem. Dhe i dikon. Zoja, je mirë? Allah, hiç mirë jam. Qa po ban? A i mirë jo? Mirë, faleminderit. Qysh po kalon? Me tha mirë i kurqysh. A, je smut diçka? Allah, për zemre. Prej zemrës. Për zemrë, maraj. Me tension, me keqe dokumentat i kam tavolinë. Mm, Zoti t'nimoftë, të shëroftë. Se sot jam marrë pi spitali. Apo? Po, pasha Zotin. Mm. Jam konë një javë ditë, tash apet prapë, kam me shku. Që sa e ki këtë problem? A, pi zemrës. Pesi më ka marrë të djali. Vjetë, Apo? për zemrës Që më ka hije stresi ma shumë. A? Pesi më ka marrë ma shumë djali. Jo Pse për stresi, diçka. për shkak të shtëpisë, A, për shkak gjendjes. shtëpisë, A, kushtet e a pishe. Kushtet e ngushta, ata na i Ma ngushtohet njeri, çdo shumë e prem ngushtohet për për djali. vetit. Jo se s'më bën djali sen mi kitok, po stresin, që ku jam të jetu. Po. Ilaçe po përdor po. A po, valla. Apo keni me ble, apo janë shtrajta? Valla, tensionit i kam gati 20 euro, po, që është Çdo terapi që të qesh dhe që në që nuk të shën. Që djali ka punu dikun 50 euro që jem shku. I kom bo analizat e zemrës. Po, a e keni dikan që p'janë gjatë duhet një ndihmë? Po, valla, jo. Valla, jo, jo, njerin e lem. Jo. Jo. Da me si kom pas, po po, ma ka nimu, ka pak, tash, ja, ata janë për veti, po dhe po. I ka bo familje të veta, unë nimoj ka pak, mm. unë nimoj, po, që shumë ka nimu s'mune, po. se gjithë edhe familje të vete. Zoti ndihmoftë. Zoti ndihmoftë. Inshallah. Në anë sa më kallë me dhonë ndihmë dikuj. Këto janë 300 euro prej mërgimtarëve janë. Dhe se Zoti o sa Allahi gjithmonë Amin. Ja Rabbi jam në më. E me hongën me pi ju kemi ble. E me emër Zotit si të postohet videoja kanë me dalë njerëz me nimu. E faleminderit. Se sheqer prej Zotit kena kena dashamir plot që na kshyrin e. Veç kqyre, tash po vjen keq me thonë. Kqyre, a ti sheh, kantat e këtu bunar nuk kam. A ujë s'keni hiç? Hiç, hiç, hiç. Bunar? Bunar nuk kena, pa sha. Sa pa më i kam unë, ja, sot do të pa që shpe thënë, ja. E që tash të shoh. Me gjithë respektin, po bunar keni jo. Me emër Zotit kena me jau çel, se që po japi fjalën. Po, ngo vllaja. Ja kam ja pru këto Bagir, na qa është aja? Qyre, qyre. A keni ujë këto, a keni, a keni kqyr në herë? Po. Që që të, E. se të vllova ka pru i kerës, nëse ka bo ndeshje pak, Aha. e që të fill me kerë. Pasha Që të zotin, kam vanë, më mu, kanë 7 metra, më ka lemru. se qyre kolica. Po. A peshe kolica, me që Po, po, po. të bojna ujë. Zoti ndihmoftë. Në Se mu jo, dje, ujë, dje inshallah, bile më ka marrë kontaktu dikush, më tha për, për ujë, për bunar, Po. me qelë dikon, me emër Zotit që e pasit pas rresk. Tani faleminderit për ju, Allahu gjithmonë e washt. Unë jam edhe pi zemrë, tash edhe tension. Po një mën bën. Edhe gurin Po veshke. Zoti ju një mën sot Që, më. si më kam gur, që edhe gurin veshke kam, gurin e kam që gati që dy vjet. Po. Tash e hoki para zemrës nuk guxoj më pshti. Gurin veshke kam ka thonë mjek, ucë që zënë gjithë shka mi pi. Po. Kushtet nuk po janë me, me, me ma bli djallit se Vetë që. jam kon veteran, Apo? as ma kanë dhënë pensionin, as kurgjon se këto laskuca të në ti predin që shpërshkojnë. Që nusën e kum Edhe pas. si kom ndërhy më në to heq. E kum pas nusën, tash po mi keq me e kon ja ja pesë javë kon Kam bo shtatë. lojna me E ka- neve që shkon e ka- dorë zet. E ka qitë nusja fëmijën, si ashtë aftuftit. Për shkak të ftoftit. Aftuftit Ka pas abort, a? Po, nusja ka pas, mu ka du, tash të vetë të shku, veç dhe të shtrëngohet pak. Inshallah, s'kena me lon keq, ka me dalë me një mund. Që- Hini ma na ka të zanë e shpinë. Hajde, po. Unë ja vash ta afroj ushqime deri këtë ka dale. Se që kjo së ba djalit, nej? Dhe të ishë është i këna buni namin, po pa ujë për dhe hamë. Që banjo tesha, se s'kem ujë. Sot një morë për spitali. Zero katër katër tetë gjashtë një nëntë shtatë nëntë. Allahu ju shpërbleft.